Horoskopi ditor e shtun 8 tetor 2022. Dashi, marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë shumë e ngrohtë sot. Do të dini si të ruani një komunikim të ngrohtë dhe do të toleroni më tepër nga më parë. Beqarët ka rrezik të zhgënjehen nga disa persona që në dukje ishin perfekt. Fatmirësisht që nuk do të keni bërë premtime. Financat nuk do të jenë të mira, kështu që shmangni çdo lloj investimi të tepruar. Demi, fati do t'ju buzëqesh në çdo moment sot juve që jeni të dashuruar. Do të kaloni mjaft mirë pranë të dashurit të zemrës dhe nuk do doni të ndaheni për asnjë çast prej tij. Beqarëve do t'ju plotësohen dëshirat dhe do e ndryshojnë shumë shpejt statusin në të cilin ndodhen. Në planin financiar do e zgjidhni me maturi problemet dhe do të jeni shumë më të qetë se disa kohë më parë. Binjakët, fati do të jetë në anën tuaj gjatë gjithë kësaj dite. Do të shkoni në përvende të veçanta me partnerin dhe do të përjetoni emocione dhe kënaqësi pafund. Beqarët nuk duhet të nxitohen për asgjë. Nëse dikush nuk u ambush mendjen plotësisht, mbajeni atë larg. Me financa tregohuni sa më të arsyeshëm në mënyrë që gjendja të fillojë të përmirësohet. Ju mund t'ja dilni. Gaforia, shfrytëzojeni sa të mundni çdo situatë që do të kaloni pranë partnerit tuaj sot dhe do të keni për të ndjerë për mbrekulli. Priten surpriza dhe çaste fantastike, të cilat duhen shfrytëzuar në çdo moment. Beqarët nuk do të kënaqen nga takimet që do të realizojnë dhe do të preferojnë të qëndrojnë vetëm. Buxheti do të jetë gjatë gjithë kohës i mbrojtur, prandaj mund të kryeni dhe ndonjë shpenzim më tepër. Luani, do të jeni melankolik gjatë gjithë kësaj dite ju të dashuruarit dhe do t'i merrni gjërat si t'ju vinë. Nuk priten probleme apo vështirësi të mëdha. Beqarët do të përjetojnë emocione dhe kënaqësi pafund, fal disa personave që do t'i joshin në çdo moment, me siguri që do të pranojnë që sot të ndryshojnë statusin. Financat nuk do të jenë të këqija, por as fantastike. Tregohuni të kujdesshëm. Virgjëresha, ditë goxha e trezuar dhe e zymt kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Duhet të mateni me fjalët që i thoni partnerit, nëse nuk doni që çdo gjë të marrë fund për gjithmonë. Beqarët do të kenë takime, por asnjëri nuk do t'i duket i veçantë. Edhe sot kam për të mbetur vetëm. Në planin financiar do i bëni mirë llogaritë dhe gjithçka do t'ju ecë si duhet. Peshorja, mos u tregoni kokëfort sot në jetën tuaj në çift dhe pranojni her pasere të hapni edhe rrugë. Partneri nuk do të jetë në humorin e dur dhe mund të acarohet për gjithçka. Beqarët do të kenë më shumë fat se më parë dhe do të ndryshojnë statusin. Gjendja e financave do të jetë të razuar për shkak të shpenzimeve të pa llogaritura që keni kryer së fundmi. Akrepi, do të përjetoni emocione të shumta sot ju të dashuruarit dhe do të ndëroni her pasere. Partneri do t'ju bëjë të ndiheni mirë. Beqarët do t'jenë gati të bëjnë gjithçka vetëm e vetëm të mos qëndrojnë me statusin që kanë pasur deri më sot. Në planin financiar fati do të jetë me ju. Do arrini të kryeni dhe disa investime të cilat më parë nuk kishit mundur t'i bënit. Shigjetari, do të bashkëpunoni fort me partnerin tuaj sot dhe do e shihni ndryshe të ardhmen. Mbrëmja do të jetë më emocionuese dhe plot ngjyra. Beqarët ka rrezik të jenë viktima të dikujt që do të kërkojë thjesht të tallet me ta. Mos u nxitoni të ithni hapa. Financa do të varen dhe nga mënyra se si ju i menaxhoni. Po qëndruat me këmbë në tokë, nuk do të keni asnjë lloj problemi. Bricjapi, tregohuni më të duruar me partnerin tuaj sot sepse ai nuk do të jetë në humor dhe mund të bëjë gjëra të gabuara pa u menduar gjatë. Beqarët do të vazhdojnë të qëndrojnë vetëm edhe për disa kohë. Sot nuk do të realizoni dot takimet e ëndrruara. Financat do të jenë të mira dhe do të arrini të hiqni edhe disa para mënjan për t'i shpenzuar për shefin tuaj. Vazhdoni të menaxhoni njësoj të ardhurat. Ujori,
planetët do të ndikojnë më tepër në jetën tuaj sot në çift. Ato do t'ju qartësojnë mendimet dhe do t'ju nxisin të hidhni hapat e duhur. Beqarët do të jenë gjatë gjithkohës në ajër dhe as që do t'i shfrytëzojnë mundësitë që do t'ju jepen për takime. Do të pendohen shumë shpejt, por fatkeqësisht do të jetë vonë. Në planin financiar do të keni gjithë energjinë që ju duhet për t'u marrë me menaxhimin e tyre. Peshqit. Do t'jeni gjatë gjithkohës të frymëzuar ju të dashuruarit dhe do t'jeni gati edhe për ndonjë çmenduri të vogël në jetën tuaj në çift. Kënaqësitë dhe emocionet do të jenë të forta. Beqarët nuk do të përfitojnë nga ftesat që do t'ju bëhen dhe do të vazhdojnë të mbeten vetëm. Buxheti do të përmirësohet fal një trashëgimie të majme që do të merrni. Do të keni mundësi të shlyeni edhe borxhet.